More mësimi këto kohët e fundit, mësuesja në shkollë na mësoi si të shkruajmë një ftesë. Pjesa teatrore me kukulla e titulluar Rina Balerina u shfaq për nxënësit e qytetit të Prrenjasit. Shfaqja u prit ngrohtë nga auditori i vogël. Pjesa teatrore për kukulla Rina Balerina e Teatrit të Kukullave të Pogradecit synon të nxjerrë në pah disa të vërteta të rëndësishme, si talenti duhet mbështetur me punë, shoku shokun ta ndihmojmë në rrezik e në nevojë, të bashkëndajmë çdo problem me shoku shokun duke punuar së bashku për zgjidhjen. Ligësia mundohet t'i bëjë varrin tjetrit, por ligësia bie vetë brenda. Këto të vërteta përbënin bazën edukative të shfaqjes për fëmijë Rina Balerina. Ideja na lindi dhe kjo dëshira e madhe që vitin e kaluar kur neve erdhëm në teatër Dhe na lindi dëshira të mësojmë më shumë për rreth historisë së teatrit. Si luhet një shfaqje në teatër, cilët janë bashkëpunëtorët, çfarë lloj kukullash përdoren dhe ne kemi mësuar bashkë me nxënësit që këto quhen kukulla me mekanizëm. Burrabec dhe i lig, por ne të pandehni mik.